Çështja e mosdhënies së subvencioneve për disa nga kategoritë prodhuese në Kosovë, siç është ajo e verës dhe rakis, ka bërë që shumë podrume në këtë region të hasin në probleme për mos përballimin e sasisë së rrushit, e që këj fundit është në rrezik si shkak i një sëmundje e cila ka filluar të përhapet këtë vit në Vreshta. Gazmen Daka, pronari podrumit Daka në Rahovec, për Arbresh Info thotë se ka pasur ngjecje në subvencionimin e Vreshtave. Madje ai thotë se subvencionimi ka rënë në 1.800.000. Politika keqe e Ministrisë Bojqësisë që e bon posaçërisi vjet nga 3 milion e gjysëm sa ka pas Rahovec në subvencionim të Vreshtave ka rënë në 1.800.000. Ata thonë që nuk i kanë zvoglu, mirë po realiteti është se flasin letrat, nuk flasim na kështu asë jadim, flasin letrat që i kanë zvoglu subvencionet e Vreshtave, ashtu që nuk kanë levërdi buqit me punu rushin. Është edhe rrezik edhe mos mi mjedh Vreshtat e reja, se këtë vit posaçërisht është përhap një smundje në Vreshtat që thahet hardia rushit, ashtu që kanë fillu buqit me nxerë Vreshtat, edhe mendoj që nuk ka kush e mjedh më Vreshtat e reja. Ek ne Kosova si non, mi mbjell dikun 6500 hektarë Vreshta për më hynë në baje. Në realitet po zvoglon, Vreshta të e këndej politikat bojnë që ti du për më hynë në baje, du është me pas kaq hektarë, kaq verë, nuk janë politikat favorizuse për bujqit. Një gjë të tillë për Arbresh Info e thot edhe Gëzim Durguti, fermer dhe pronari 5 hektarëve tokën me Vreshta në Rahovec. Si pas ti, mungon përkrajan nga komuna dhe Ministria e Bujqësis, ma dje kërkesa ti ishte që bujqësia të përkrajt jo vete me fjallë, por edhe me vepra. Përkraje i jo që shumë të madhe. Do të thot komuna edhe me full realitetin që ta është i komuna për në nesh nuk mundisht me të ndimu kur gjo, po janë se andi do me thonë subvencione që janë, asë një njëri nuk e din sakta, do t'i merë, do t'i merë, kretë jemi të jetu si në ajer, a buhet të zbohet, bon vaki bot, bon vaki zbot, se mos më kon ato subvencione, njëri nuk mundet me përballu. Kërkesa jonë e jemi personal si fermer është pak më shumë për krajt buqësis. Jo vetëm në përmedje, po me punë. Se unë ti folim këtu ditë e natë, po në qo se nuk e krim punën, që këtë rush unë mos me hi me vjelë, unë bëj laf sa dush e vjelë, po duhet me vjelë. Edhe na duhet me pa dhe shka jo, veç fjalë. E mungesa infrastrukturës, Daka tha se është penges për përbalimin e kapaciteteve në disa raste, si shkak i mosdhënies së grandeve që ky podrum të zgjerohet në raport me kërkesat. Për fat keq, ne si podrum nuk kemi pas përkraje institucionale nga Ministria e Bujqësisë, që sa vite konkurojmë nuk marim asnjë grant, është arsye se të njëjtët njerëzit marim grante, kanë përqindin e vetë sa japin, tek e japin, edhe neve nuk në japin se jemi një podrumi vogël, nuk kanë levardime në adhon neve, atje e merë përqindin e vetë edhe zdonë mu marë me të tjerë. Se shumë jetë janë shpenzu në Kosovë, në Ministrinë e Bujqësisë, edhe nuk ka përparim. Këto janë të dhënë që vinë nga Bashkimi Evropian, jo unë që e flasë. Me një firmë, ose me dy firma nuk zhvillohet regioni Rahovecit ose Kosova. Duhet gjithë të përfitojnë që rushi të shkepet në gjitha podrumit. Se sot dhe kemi problemin më të mall të rushit, pasi Stone Castle nuk e merë rushin, atëre rushi i Rahovecit ka metë në përvreshtë në parasi. Ne nuk kemi kapacitet me mbulu gjithë ato vreshtë, se janë edhe shumë podrumit tjera këtu që nuk kanë ndonjë kapacitet. Për këto paknaci nga ana e prodhuesve vendor, Arbresh Info i është drejtuar edhe Ministrisë së Bujqësisë për të marrë përgjigje, sepse deri më tani nuk janë subvencionuar këto bodrume, por që nuk është dhënë përgjigje në këtë drejtim. Ndërkaq Ministria e Bujqësisë i është përgjigjur çështjes së paraqitjes së një sëmundje në Vreshta, ku thuhet se për këtë fenomen në vitin 2020 e ka formuar ekipin punues për monitorimin e sëmundjes eshka të hardisë. Departamenti Vreshtarisë dhe Vertarisë që funksion në kuadër të Ministrisë së Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Zhvillimit, që nga viti i kaluar ka pranuar informata nga vreshtarët për paraqitjen e sëmundjes eshka e hardisë, ku kanë ndërmarr hapa të nevojshëm për identifikimin dhe monitorimin e kësaj sëmundje. MBPZ-ja, duke marrë parasysh këtë fenomen në vitin 2020, ka formuar ekipin punues për monitorimin e sëmundjes eshka të hardisë.
Në kuadër të këtij grupi punues, janë organizuar disa aktivitete me palë me interes për t'i njoftuar për ndërmarrjen e masave parandaluese të përhapjes së sëmundjeve në Vreshta, dhe për këtë qëllim është përgatitur edhe një udhëzues për menaxhimin e sëmundjeve, i cili u është përndarë fermerve që ta kenë parasysh që t'i mirëmbajnë vreshtat e tyre, thuhet në përgjigjen e tyre. Tutje në përgjigjen e tyre thuhet se për këtë çështje janë angazhuar edhe profesor në Fakultetin e Bujqësisë në Zagreb të Kroacisë, ku gjatë muajit shtator të këtij viti në bashkëpunim me ekspertët tonë janë duke u marrë disa mostra të hardive për viroza, fitoplazm dhe për eshkën e hardis. Për këtë qëllim, madje kemi angazhuar edhe profesor nga Fakulteti i Bujqësisë në Zagreb të Kroacisë, edhe gjatë muajit shtator të këtij viti, në bashkëpunim me ekspertët tonë, janë marrë mostra të hardive për viroza, fitoplazm dhe për eshkën e hardis. Mostrat janë marrë në të gjitha lokalitetet vreshtare në Rahovec, dhe këto mostra janë dërguar për analiza në Fakultetin e Bujqësisë në Zagreb, Departamentin e Fitopatologjisë. Dhe aktualisht jemi në pritje të analizave që të kuptojmë qartë se cili është shkaktari i kësaj sëmundje që më të vërtetë është shqetësues. Në të njëjtën kohë, në bashkëpunim me Institutin Bujqësor të Kosovës dhe inspektorët fitosanitar, kemi bërë monitorimin e insektit cikadaja hardhisë së rrushit, Saciophidus titanus, insekti cili është bartës i flavacenës së artë të hardhisë, sëmundje kjo e rrezikshme për Vreshta, thuhet në përgjigjen e Ministrisë së Bujqësisë. Ata thonë se janë në fazën e analizimit të gjitha informacioneve dhe mostrave të marra nga tereni dhe deri në fund të vitit në varësi të rezultateve të analizave laboratorike nga Zagrepi, IBK-ja do të përgatitë një manual për menaxhimin e kësaj sëmundje.